Një nga kapitujt më të bukur të Biblës është Hebrejve kapitulli 11. Edhe ai flet për burrat edhe gratë e besimit dhe është një çift për të cilin flet edhe ata janë prindrit e Moisiut dhe mënyra se si ata i besuan Zotit, ndërsa qëndroi këtu në këtë vend të bukur. Në Firencet e Italisë mund të shoh poshtë edhe të vështroj lumin edhe pamjen e qytetit. Në mendje kam Moisiun, kur prindrit e ti, kur a ishte një foshnjë i vogël, faraoni kishte nxjerr një dekret që të gjithë fëmijët e Izraelit duheshin vrarë, dhe kështu prindrit e Moisiut, në vend që të kishin frik nga dekreti i faraonit, ata vepruan me besim. Dhe ajo që zbulojmë nga ajo që ata bën është që ata e morën atë dhe e vendosën në një kanistër xungthi dhe e vunë në një lum. Ata i besuan djalin Zotit. Edhe Perëndia përfundoi duke e marrë dhe duke e bërë atë një njerëz që do të përdorej fuqishëm. Në fakt Bibla thotë se nuk kishte profet më të madh se Moisiu që të ngrihej në të gjithë Izraelin. Dhe pse? Sepse ai kishte prindër që patën besim dhe u mbështetën tek Zoti. E dini, unë besoj se kur të shkojmë në parajsë, ne do të mësojmë se ka shumë nga historitë tona që kemi pasur një prind ose gjysh ose dikë që është lutur pikërisht për ne, që ka ecur me besim dhe që i ka besuar Zotit. Arsyeja pse ne bëjmë këtë që po bëjmë, unë e di që kjo është e vërtet për mua. Arsyeja pse ne po bëjmë atë që po bëjmë është sepse unë për shembull kam patur një gjyshe që është lutur për timat. Unë nuk e kam takuar kurrë gjyshen time. Ajo vdiq përpara se unë të lindja, por përsëri ajo i besoi Zotit, u lut edhe kërkoi fytyrën e Zotit, edhe ja ku jam unë sot duke bërë këtë video, në Firencet të Italisë, duke ju treguar atë që Jezusi mund të bëjë prej besimit të një gjysheje. Dhe ajo që unë dua t'ju them është që një nga nevojat më të mëdha që kemi në këtë brez, ne flasim për brezat më të rinj dhe për atë që ata kanë nevojë, por unë dua t'ju them diçka, nevoja e madhe që kemi janë prindrit. Prindrit që besojnë tek Zoti, prindër që do të hedhin hapa besimi edhe do të besojnë se Zoti do të bëjë gjëra të mëdha edhe të fuqishme. Ndaj unë dua t'ju pyes, a doni të jeni njëri prej tyre? A doni të besoni Zotit? A doni të besoni tek Zoti? A doni të qëndroni në besim edhe të besoni atij për familjen tuaj, për fëmijët tuaj? Apo nëse jeni fëmijë, lutuni për prindrit tuaj. Dhe me qëra fjala, unë jam lutur për nënën time, për baban tim, për vëllain tim, për motrën që erdhi te Krishti, edhe Zoti e ka bekuar familjen time. Por dëgjoni, nevojitet dikush, një person që do të lutet. A do të ishit ju ai person që do të lutej edhe do të kërkonte fytyrën e Zotit që të bëjë gjëra të mëdha dhe të fuqishme? Unë besoj se Zoti po kërkon për burra dhe gra të besimit, prindër të besimit, familje që do të luten për njëri tjetrin.